Brosjen e Tatum dhe të vjeqarës. Qartë. Pra, dhe më thonë, Por Rita na trego pasi që edhe u përmend xhelozia dhe ndoshta si justifikim për, për dhunën pasi që është përdorur në këtë formë. Sa është prezente kjo në shoqërinë tonë? Unë besoj që është shumë prezente. Unë mendoj që si shoqëri kemi problem shumë të madhë me mënyrën që shi rritin djant edhe që ka presin për e tëne. E një formë në të cilën na e legjitimojmë dhunën ndaj grave është xhelozia, edhe është ajo ideja ka bërë diçka se e ka lyp. Se demek nuk vjen kërkush me të vra pa bërë ndaj gabim. E na po e shohim faktikisht që rastet dhuna ndaj grave ndodh veç pse janë gra, edhe i vrasin veç pse janë gra. Pra nuk mund është me pas një arsyetim në të cilin xhelozia parazblersohet me vrasjen e një 18-vjeçare e në mënyrë aq mizore prej lajmeve që i lexova sot, po del që ka pas edhe gjymtyrë të thyme, pse nuk është komunikata e gjykatës në një farë mënyre me tregu edhe që ato, pse nuk po tregon që ka ka përjetu Maribona para se me vra faktikisht. Pse nuk është potencu dhuna ndaj saj si një akti shëmtum, sa është potencu xhelozia si një parloj arsyetimi për krejt këta që ka ndodhë. Na kemi një tendencë që gjatë ton kohës i arsyetojmë veprimet e burrave, edhe kur ato përfundojnë me vrasje të grave, pra na jemi në gjendje me arsyetu çka do që e bën një burrë, dhe gjithë qysh dhe domosdoshmërisht duhet me gjetë dikon një arsye që dikush ko ka legjitimu për me vra një person tjetër. Unë mendoj që kjo mënyra që është po i rritim djant, mirë po edhe mënyra se që është plitet në publik, ton kohën duke viktimizu edhe duke e hedh fajin bi viktimën, është halo ma shqetësuse, sidomos me rastet e fundit që po i shohem, pra kjo është dhunë e vazhdushme, konstante, nuk është një rast i izolum, nuk ka veç Maribona. Na kemi pa raste kur partnerët i kanë vrarë gratë tyre përgjatë gjithë këtyre viteve, për shkak të jo kompetencës që i kanë institucionet për me mbrojtë jetën e grave, dhe nikosisht kjo gjuhë e hudhje së pajit mbi viktimën, është po ashtu diçka që është shumë prezente dhe shumë e njohun për neve, nuk është diçka e re. E kjo e bën hala ma shqetësuse, përshkak se ne po e shohim për shumë vite që vedia e popullatës nuk është rritë në mënyrën